Başla en fal. Kaan vardı da hek zimem mezar bugün egoiz mi? Çam ne olmuş in ol kuy. Sat para dite, sen tërbu i herket vajzat e reja. Mo azi se moshkët. Shafi vajzat e sat me makinë, alemet makinët, me qim qa kes në gojë. Kishe që buksat në hava, thosh, hatta për e zjarë i tabelen, ta ke dhura tabelen, unal. Mi o thënë dhejten, ishte hera pa një teme simnalet i themen. Mi gjithë thosh, rrypin, mësa i kam elastik. Patenten, jam mësa i kam me pulla. Del jashtë i thosh për i makinet, dokumentet edhe hape bagajin. Hape bagajin që me pa mush me speca. A, sa shko në rabanë speca. Këtë mi që i thëmë vetë, mi mush më thëmë. A të zora radin me lajmru mikrobuzin. Sa zora radin, më thaj, shef Antoni, a banë me pitë për neshe se kam vusë këtine, kam metë për një. 50.000 dek gjobi të ashtë në bëndë, i thash. Shpejti, shpejti, të 50.000 dek shenë. Jam, thaj, shef Antoni, të moshet ligen, mos gërla që këtë, a shkën me hami direk bashkë. I thash, nuk du direk se kam grosh me planë sa në shpi. Desh me moni 2.000 lekësh, i thash e kise zdu 2.000 lekë për i të jetë. Në fundë, thaj, më laj plasmas me speca i fjegjiz, bukuri. Se s'kam nevojnë me bua korupcion. A, mu më hinë 30-40.000 lekë në gjepë për ditë. E dhe si, se në fillim, i shifë që këta Benza, Forestrada, Slona, me femë në shtrimi mrapa. Pa hajtë më thoshe, si gratu i qunë maternitet, bukuri, po shtohet Shkodra. Mirë pa, u menova i di që ne polisë menone si me vënesh. Thash, mirë ma maternitetja s'kën e bekë të shkojnë ka pazari. Kur pa shef, një marak linë Shkodër. I të zora tabelen, unal. Po shkrujt menë që me pa një alemet dërfemnë. Më tha mu, që ke tha, që ke nevoj? Ta pat pa diste gruja, thash, zori lëtë mire këshën e futa në gjeptil. Këtu s'ka korupsen se me hash vete kanë. Ta shtipu në këti, është gjysa asas për s'fa jepem në tësh. Se për ishti nga tres me gra. Bukuri, këtë maraklinë e nëllë alë masijave të prapë. A, thash për ma fali 10.000 lekësh. Ta këta bele në nëllë. Po s'kujtë me në, kur që me po hala jeme. A ty nuk e desh të vedin. Në zori me mëllë 10.000 lekë. Thash, a ta marë, a mas ta marë. A ta marë, a mas ta marë, thash. Nuk e du 10.000 lekësh një thash se me tonin hapi të rektima zbanë. E kështë gjimë shtri, kështë zagaru, kështë, të sheporta. Bile njenin e njolla për e ditë, të vetë, Fatima, ku a ke marrë këtë makinë? Ja kam marrë dojë si gjiro. Po shkujtë me në, shafi sorë shtime atë me. I thamë vetë gjopë. E, shëfës kam asile këmë shkru e emni. E, thashë për e një atë të urri, dojnë me shku me bërës, pa asile këmë gjepë. Se kështi me kolore, o, këta, këta, këta janë rinë edhe me të malë shumë. E në ala njeni një ditë, thash, një gjatë i thash, pati, ku bashkanë? Qyri me anë ala me të fenë, të lajpën, bile dy e. Më tha, që ke nevoj? I thash, dëmë ishti i gru në punë, tha, ma bjerë mu. Orë në i thash, me i varë ujku të mush një në qafë. Ja ma i thash, pati, ashti ma mije, aaa, aty kam shtu që se ka i gru në punë, letë mi lekë për krymer. Vese e kam pa shërën natën, më. Ta në natën e në mbanë. Shtin, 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 shtin. Ele pak, ele pak, ele pak. Dion, vajz, një natër është për i shtratit. Më tha gruja qapate. I thashtë jam, dhe shtim, unë bëllit dupt jam. Ja he desa pa kina pasi një një të shtirë. Në të kopë kërse dira, bam, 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 bam. Tha shakanullë, më s'ka dekush. Hapi dirën, jale me të burit 2 meter i gjatë. Tha veç, që danë më zërni? Tha ku a ke grunë? Në shpima kam se lanë parking. Ma zërë i herë jashtë, që më qëtë duhet? Ma zërë tha se më ka linë gruja djallë se më ka lanë bajës. Hatë marë buri thash, ma së mërzit, kam tre djemë zgjela njënin e këzash. Falim në e.